është më shumë një test karakteri për zgjesit e djathtë se sa një test fitoreje për zgjesit e majtë. Ne, Partia Socialiste, testin e fitores i jemi të bindur që e ka përcejmë pa ndimën e të tjerëve. Vetë dhe në 14 maj Lali Eri do të bëhet kryetari i Yni Bashkisë përsëri. Me diferencën më të thellë të tre mandateve të tij. Por kjo nuk mjafton. Kjo mjafton për Lali Erin, kjo mjafton për Partinë Socialiste. Por kjo nuk mjafton për Tiranën. Kjo nuk mjafton për Shqipërinë. Për Tiranën dhe për Shqipërinë ka shumë rëndësi dhe testi i karakterit të zgjedhësve që janë të rreshtuar djathtas. Të atyre që thonë ne kur nuk e japim votën tonë për socialistët. Ne kur nuk votojmë majtas. Dakord, unë nuk ju bëj thirrje atyre që të bashkohen me Partinë Socialiste. Unë asju nuk ju bëj thirrje atyre të vinë të votojnë Partinë Socialiste. Normalisht që mirë do ishte për atë që ata kanë si qytetarë Tiranës në raport me bashkinë, në raport me shërbimet, në raport me fëmijët, në raport me tjerët, ta votojnë Lali Erin. Do t'ishte mirë për ta bërë këtë jo për një kandidat që është kandidati i Partisë Socialiste, po për një kryetar bashkie i cili e ka treguar në dy mandate rresht se nuk e drejton Tiranën, duke anuar majtas edhe duke kthyer kurrizin djathtas.